juftojmë të ndisht një programin Moment Vendimtar me doktor David Gjeremaja. Ky program shpalë fjallën e pandërshushmet përëndis dhe ki individet dhe familje që jetojnë në një bot që ndryshon qdo dit. Doktor David Gjeremaja është themeluesi i shërbesës ndërkomtare radiofonike dhe televizive Moment Vendimtar. Në katër dekada të mësimit të fjallës përëndis, doktor Gjeremaja ka shkruar shumë libra, më të njohurit janë, qfar pëndodhë në botë, armagedoni ekonomik që po vjen. Përëndia nuk të ka haruar. Të guptojmë gjashti dhe gjasht libra të Biblës. Mësimi i shëndosh biblik është thelbi i shërbesës të doktor David Gjeremaja, da i mos umisni as një nga programet e ti. Doktori Jeremia, shkënajsi që jemi bashkë kësërisht. E po falenderit që keni ardhur, ne jemi takuar në pëthuese e gjithë vendi, në pjesë të ndryshme të vendit, dhe kjo ndodhë gjithë nga që do të klasim për diçka të rëndësishme. Por kjo është diçka ndryshe. Ky është mesajji mëj për shtatë shumë për kohën. Na tregoni për projektin tuaj të ri për para. E dini do doja t'ju thosha se kisha një mendje aq profetike sa të dija se ky libër do të ishte i nevojshëm pikërisht tani, Ajo që unë dhja ishte se kjo ishte një mesaj që e mendovat nevojshëm në zemrën time dhe një jetën e njerëzve që unë njihja, atërë në prill të vitit 2019. Wow. Ishte data 14 prill, kur kjo mesaj u lindë, në një koncert muzikor të Tommy Walkerit. Oh, më përqena i. Po, po a i erdi në kishën tonë, Shejla, dhe bëri një koncert një të djelë në mbrëmje, kur pëthuaj se kishte mbaruar, a i tha, o me që rafjala, para se të shkoj, do të këndoj një këng të regjës, apo e kam shkruar, dhe titulli këngës ishte për para. Wow dhe ishte vërtet e fuqishme. A i sigurisht që e bëri këtë përmes talentit të ti dhe... Kur ajo mbaroj, unë u ktheva nga dona dhe i thash, zemër mendoj se kjo është titulli libri tim të ri. Dhe mendoj që atë herë dheri tani, unë nuk kam mënduar për pëthuaj se as gjithë tjetër. Unë kam ledzuar ndoshta gjithë shka që ju keni shkruar dhe mua, si që e dini, më pëlqenjë libra tuaj, por në këtë libër, ishit vërtet ju, mesajji ishte vërtet ju, A e ndjet këtë kur e shkruat librin? Po, këtu ka më shumë gjëra personale se sa në gjdo liber tjetër që kam shkruar. Dhe mendoj se arsyja për këtë shila është se këto parime, nërkoj që unë nuk e kisha kuptuar këtë në atë ko, këto janë gjëra që më kanë bërë mua të eci për para, për gjatë viteve, dhe ti shkruaj ato në letër dhe ti ishan gjendje ti ndajan kapitu i ishte diçka e bukur. A kishit në mundi një grup letëzuesish në veçanti, apo mendonit për ata që ndoshta janë vitet e pleqëris, apo për të rindë, Për kë po e shkruani? Ma merr mendje që ju gjithmonë shkruani për veten së pari, <të> kështu që ka një pjesë aty, por e dini përpara nuk është vetëm një vend ku ju jeni, është një drejtim ku ju shkonit. <të> dhe të gjithë duhet të ecim përpara dhe të krishterët në veçanti, e shkuar është diçka që ju jeni të sigurt se ka ndodhur. Ndoshta ju ndjeni si e dini, do doja të kthesha pas si ju dëgjoni njerëz që flasin për kohët e vjetra të bukura, të cilat nuk kam mundur të zbuloj se kur ishin. Me me, me sa duket dikur në të ata do të përmendin kohën tonë si të tillë. Nuk jam i sigurt për 2017, o, 2020, por mund ta kam përmendur. Po 2020 mund ta hiqim fare nga kalendari. Po <laughs> kjo është një ide e mirë. <laughs> të thellohemi tek libri. Hapi i parë për të ecur përpara është ndërroni. Dhe ju shkruani për qafojni të nesër me nësot, qëfar do një thoni me këta? Mirë, mënyra se si jemi ndërtuar ne, mënyra se si jemi krijuar është para se të shkojmë në një vend, duhet ta shohim atë në mendjen tonë. Mm. Ne duhet arrim të arrijm të negociojm destinacionin ton përpara se të fillojmë udhëtimin. Dhe ndërsa nuk e kuptojmë se kjo është duke ndodhur, e kemi bërë gjithë jetën tonë. Ndërsa ju plakeni dhe filloni të kuptoni se jeta juaj ka nevojë për drejtim, duhet i kërkoni Perëndis, se ç'është që ai do të bëni dhe kjo që bëhet Fokusi juaj dhe ëndra juaj. Disa njerëz do të thoshin, e po, as është ndërrimi vetëm për të rinj. E dini për njerëz që e kanë gjithë jetën përpara, por ju shkruani, mos e dorëzoni këtë kaq shpejt. Mirë, kur ju nuk ndërroni më, filloni të vdisni. Wow. Nëse nuk keni një arsye për të ngritur, nëse nuk keni asgjë që besoni se duhet të bëni, nëse nuk ndjeni as një thirrje nga Perëndia për atë që vjen. Diçka ndodh dhe nuk është e bukur. Hapi tjetër për të cilin flisni është kryesor për besimin tonë. Lutuni. Por më pëlqen fakti që ju zgjini jetën e profetit Nehemia për të ilustruar se të e ka lutja për të ardhë, mm -hmm. përse zjodhët atë. Mirë, përshkak se lutja e në emijës, shëqëroj me ëndrën e ti, dhe me ndohë se ishte një mënyrë e bukur për t'i lidur këto dy mendime së bashku. Biblia thotë se kur ju dejnë të këthyen përsëri në Izrael dhe filluan të ndërtonin murin përsëri, ata u dekurajuan dhe hoqëndorë, Nehemia ishte në Suz, në palat, duke punuar për guvernatorin për kreu në gjithë përandoris. Dhe a i donde që të kthej dhe të ndihmonte për indërtimin e murit dhe ja se që farë tha. A i tha, përëndia vuri këtë në zemrën time. Dhe pikërish këtu filo në Dhe a i filoj që të lutej dhe arsuje apse kjo u vunë në zemrën e tjirë, sa i filloi të lutej për miqët e ti në vendin e ti. Të cilët nuk po ndërtonin asgja, ishte zemrë thyrë, a i Gjatë kësaj lutje, Perëndia i vuri këtë në zemër. Sa herë ka ndodhur që kur ju jeni lutur, Perëndia ka thënë mirë, i e përgjigjur lutjes tënde. <laughs> Kjo është ajo që i ndodhi në Emias. <laughs> Por është interesante gjithashtu që Nehemia duhet të rrezikonte duke shkuar të takonte mbretin me një fytyrë të trishtuar. Po, i shkoi të takonte mbretin dhe mbreti tha pse je i trishtuar. Dhe është vërtet interesante po të studioni kulturën. Kjo është një fyerje e madhe. Nëse do të ishit të trishtuar para mbretit, gjithçka kishte mbaruar për ju. <laughs> Kur mbreti e pyeti mi, në mien, ai i tha, "Si të mos jemi trishtuar miq? Miqtë e mi janë kthyer në Jerusalem dhe muret atje janë të shkatruara." Po. Por ju fuqishëm e ilustroni mënyrën se si ne jemi e ngrit këtë lutje të shpejt, sepse ndonjëherë ne kemi kohë të lutemi për një kohë të gjatë, por kur jemi përpara një mbreti, duke bërë diçka që mund të na kushtojë jetën, nuk kemi kohë për një lutje të gjatë. Jo, e dini ky është vërtet është një mendim shumë i mirë, Sheila, sepse ai po për qëndronte përpara këtij burri, këtij mbreti, që ishte vërtet i magnitshëm. Dhe Biblia thot, sa je pyeti, qëfar dëshiron që unë të bëjë, dhe përsta i shkrimi thot, kështu unë ju lutë a zotit dhe unë i thash mretit, <laughs> dhe kështu funksionona, po jo, ju rëmbeni pa? pas momentit, uh -huh. dhe nuk keni shumë kohë në fakt për të thënë shumë fjali hyrse, thjesht, thjesht i lutë e një përëndis. Kjo është që uajtur një lutje e me një herësh, unë shpesh me ndojë se dim se si të themi përëndin dim. Po, dim, unë nuk disë e qëfar të bëjë. Êshtë interesante duke zgjedhur prioritetet uaja, Dhe ndoshta veçanërisht në një moment, njerëzit ndihen të tërhequr në një milionë një drejtime. Si mësojmë t'i vëmë prioritetet tona dhe të largojmë shpërqendrimet. Ajo që kam mësuar është se nëse doni të thoni më shumë po diçka, ju duhet jeni të gatshëm të thoni jo diçka që jeni duke bërë tashmë. Ky ka qenë një mësim i vështirë për mua, sepse jam një njerëz që them po kur njerëzit më kërkojnë të bëj diçka. Mm -hmm. Por në mënyrë që ju të kuptoni ëndrrën tuaj dhe të shkoni atje ku besoni se Perëndia dëshiron të shkoni, Ju nuk mund të bëni gjithë shka. Po, mua mu shko të mësoja se jo është një fjali e plot. Po, është tur, është tur, është vërtet. <laughs> Kur flitet për zjedhjen e prioriteteve, qëfar thot Jezusi për mënyrën se si qasem i qasemi kësaj? Mirë, një erë atë e pyetën për atë që ishte gjëja më rëndësishme dhe a i tha se gjëja më rëndësishme është të doni përëndin me gjithë zemrën tuaj dhe së dyti të doni të tjerët dhe pastaj së treti gjë që i habit shumë njerëzve të doni veten tuaj. Kjo shpesh është, është e keq kuptuar dhe e keq interpretuar, por nuk do të thotë se duhet të largohet. duhet e të afrë më tëndë, por si vetën tëndë. Dhe deri sa ju të filoni të kuptoni se sa e rëndësishme është kujdesin i për vetën tuaj, nuk keni asgjë për të dhënë dikujt tjetër. Të të po ju, doktor Jeremia, si organizoni prioritetet tuaja? Ah. E dini unë mendoj se prioritetet e mia më organizojnë mua. Po them, më duket sikur më së shumti është kështu. Un kam një prioritet bazë që sikur drejton çdo gjë tjetër dhe ky është përkushtimi ndaj të mësuarit të fjalës së perëndisë. Kjo është ajo që ai ja më ka thirrur të bëj. Dhe është shumë e vështirë për mua të shtoj në jetën time gjëra që nuk kanë ndonjë lidhje me këtë. E bëj, por nuk e bëj shumë shpesh dhe zakonisht nuk e bëj me shumë produktivitet, sepse kjo që un bëj është shumë e lidhur me atë që Un besoj se është rëndësishme për mua, nuk mendoj se ky është i vetmi prioritet dhe nuk është prioritet për të gjithë, por është prioriteti im. Ju flisni për rëndësinë e përqendrimit në hapin tjetër, mendoj se shumë njerëz ndjehen sikur kanë ngecur në të shkuarën. Dhe po pyesja si veten, si mund ta gjejmë ekuilibrin e duhur në balancimin e së shkuarës, së tashmes dhe së ardhmes? Ky kapitull në një farë mënyrë është ndërtuar rreth vargut kryesor për gjithë librin, kur Pali thot: "Duke harruar ato që kam lënë pas dhe duke u prirur drejt çmimit thirrjes së lartë me të Perëndis në Krishtin Jezus." Dhe ajo që Pali po thot nuk është ta harrojmë të shkuarën, por por ajo që thot është se unë nuk do të lejoj të shkuarën të kontrollojë të tashmen dhe të ardhmen time. Dhe po të ndalni të mendoni për këtë. Pali kishte vërtet gjëra të tmerrshme për të harruar. E ai kishte qenë përndjekësi më i madh e kishës. Ai vrau disa njerëz për shkak të besimit të tyre. Unë e di se ai burgosi shumë prej tyre. Unë njoh shumë njerëz që kanë bërë gjëra të këqija në të shkuarën dhe nuk mund t'i kapërcen ato. Aha. Por Pali gjithashtu kishte disa gjëra të mira. Ai ishte fariseu i farisejve dhe gjenealogjia e tij, e cila është në Bibël 2 herë, nuk ngjan me asgjë nga ato që keni lexuar ndonjëherë. Ai ishte shumë i arsimuar dhe kishte shumë gjëra në jetën e tij dhe Pali tha, as dështimet dhe as sukseset e mia nuk e kontrollojnë jetën time. Unë nuk lejoj që ato gjëra të më kontrollojnë. unë kam një synim për të ardhmen dhe ky është ai që më shtyn përpara. Çfarë doni të thoni kur shkruani? Bëjeni një gjë. Gjën kryesore. Nuk është e lehtë mendosh vetëm një gjë. Pa. Por kur e kuptoni se çfarë është ajo që Perëndia do që ju të bëni, kur ju e zbuloni këtë gjë, atëherë ju e kaloni gjithë jetën duke u përpjekur të siguroheni që ajo të ketë vendin e saj, si prioritet i uaj, dhe kjo gjë sulmohet gjdo ditë të jetës. Po, më pëlqen hapi tjetër rezikoni dhe dilni ashtë zonës së siguris. Ne nuk mendojmë gjithmonë që si besim të artë të ndërmarin një risk. Ne mendojmë këtë ndoshta edini si një sielit të pakujdeshme. Por në përvojën të uaj si pastor, pse është kjo kaqë e rëndësishme për të qënë të aftë të dalim Ja është zona son e sigurisë. Mirë, mendoj se ti jemi e sinqert. Sheila, rreziku është një term tjetër më laik për besimin. Po. Të jetosh në të panjohurën dhe përtej asaj që mund të shohësh. Dhe nëse nuk jeni të gatshëm të rrezikoni si besimtar, nëse nuk jeni të gatshëm të ecni me anë të besimit. Ju nuk mund të ecni përpara, gjithmonë do të jeni duke pritur për vendin tjetër ku do të ndiheni të sigurt dhe kështu kurrë nuk do shkoni për të shkoni përtej zonës suaj të sigurisë. Ky është vendeku janë shumë të krister. Dhe Bibla nuk na e lejon neve këtë. Biblia është mbushur me histori të njerëzve që kanë rrezikuar në ecjen e tyre me Perëndin dhe pikërisht këtu është gëzimi, pikërisht këtu është përparimi. Dhe ju e theksoni këtë fuqishëm përmes jetës së Kalebit. Po. Na tregoni për këtë. Mirë, Kalebi ishte midis grupit të burrave që hyn në Kanaan me qëllim që të spiunonin për vendin. Vërtet thjesht për të konfirmuar atë që Perëndia tashmë u kishte thënë se ishte atje. Dhe kur ata hyn në Kanaan, 10 nga burrat pan se njerëzit që ishin atje ishin gjigantë. Dhe ta u këthyën dhe thanë, nuk mund të shkojmë atje, ne jemi si karkalecat, ata janë burët mdhenjë, do të në shkatrojnë. Kalebi dhe Jozue u këthyën, dhe bën një raportim shumë të ndryshëm. Ata të dy ishin në pakic, ata rezikuan gjithë shka për të thënë, kjo nuk është të vërtet. Ne jemi të aftë të bëjmë këtë. Unë gjithmonë ka menduar për këtë. Dhjetë burët që thanë, nuk mund të bëjmë këtë. Bën gabimin e matjes e vedes tyre, kundrejt gjigandë Kalebi dhe Jozue e matën veten e tyre kundrejt Perëndis, dhe ata kuptuan megjithëse nuk mund ta bënin vetëm këtë gjë, ata kishin një perëndi të madh që mund t'i ndihmonte të ndërmernin rrezikun. Dhe ju e dini si përfundon historia. Njerëzit që nuk besuan spiunët, ata u shkatruan më një her, dhe të gjithë njerëzit që u besuan spiunëve kaluan 40 vite derisa të gjithë vdiqën. Përpara se të lejoheshin të hynin në, në tokën e premtuar dhe kur ishte thënë e gjithçka, vetëm dy burra që rrezikuan. Kalebi dhe Jezueu patën privilegjin të hynin atje. E një, mahnitshme. Cilat janë përfitimet frymërisht të jetës në zonën e besimit? Mirë, duhet ju jo them një gjë, sigurisht është e gëzuar. <laughs> është shumë aventureske. <laughs> pa. Çdo ditë thjesht duhet thoni o Zot, çfarë do që vjen sot më ndihmoj që ta zbuloj dhe të bëj atë që ti dëshiron të bëj. Të jetoj me anë besimit çdo ditë dhe të besoj në ty. Kjo është një gjë që bëhet për dit, por pastaj ka edhe gjëra të mëdha që dalin përpara. Më kujtohet kur po përpiqeshim të blenim kohën par e parë radiofonike, se sa e frikshme ishte ajo për ne, nuk kishim para për ta bërë këtë. Ndjem se Perëndia po për na thriste ta bënim, dhe më kujtohet kur un thash po, kur un nuk e kisha fare iden se si do të ndodhte kjo. Ky është besim. Ekziston një kufi hold, si që dinim i hollë siç e dini midis besimit dhe marrëzisë, dhe ju duhet të bëni kujdes që të mos bëheni si çmendur dhe thoni un do ta bëj këtë dhe Perëndia do ta bëkoj. Por Perëndia nderohet kur ne hedhim një hap besimi dhe i besojmë atij që ta përmbush premtimin e tij. Ju flisni në hapin tjetër në lidhje me ndjekjen e ëndrrës suaj. Dhe mendoj se shumë nga ne janë fajtor që nuk e bëjnë, ne thuaj se dorëzohemi dhe heqim dorë. Dhe një nga pyetjet që mua më bëjnë është a është e mundur ta dim vullnetin dhe planin e Perëndis për jetën tonë? Faktikisht besoj se është e mundur. Besoj se mund të dim atë të që Perëndia do që të bëjmë. Dhe mendoj se ka një lloj pasiviteti që mbush zemrat e shumë njerëzve, sepse ata mendojnë E po nëse kjo është ajo që Perëndia do që unë të bëj, ai do ta bëj këtë dhe unë thjesht do të jem pjesëmarrës. Faktikisht dëgjoj njerëz që e ja predikojnë këtë. Wow. Perëndia ka premtuar të bëj pjesën e tij, por kjo nuk do të thotë se ne nuk kemi asnjë rol për të luajtur. Ndoshta kjo është në thelb të arsyes pse disa njerëz humbasin, sepse ata mendojnë se ambicia nuk është diçka që ka një vlerë të krishterë. Edini ambicia egoiste është e gabuar, por ambicia e perëndishme është e drejtë. Perëndia pret që ne të jemi ambicioz për gjërat që ai na thret të bëjmë, dhe jo thjesht rrim kodë të presim që diçka të ndodhë, dhe kjo është ajo që shumë njerëz bëjnë. Perëndia do që ne të ecim përpara dhe të rendim drejt synimit që ai ka vënë përpara nesh. Si mendoni ju se do të ishte jeta nëse çdo besimtar do të guxonte të ëndërronte dhe kërkon të kërkonte Perëndis se cili është qëllimi i tij dhe ta përqafonte atë? Do të ishte një botë shumë ndryshe nga kjo që kemi tani. Nuk e di se cila është përqindja e njerëzve që e bëjnë këtë, ndoshta nuk është a që lartë nga sa mund të imaginojmë ne. Por kur ju gjendeni pran një njëri të tilë, është diçka në ju mund të ndjeni, e dini se për këtë burë apo grua, për ndia ka një plan dhe ata janë investuar në të plan. Pa. Ju flisni për hapin tjetër, besoni, qërconi mëndjen, Cili është ndryshimi midis, po them, nëse shkojmë në një librari të zakonshme, ka sektor mbi ndihmën për veten dhe psikologjinë. Por ka një ndryshim midis të besuarit, besimin tek Perëndia dhe thjesht të menduarit pozitiv. Pali tha, un mund të bëj çdo gjë përmes Krishtit që më forcon. Ky nuk është motivim neutral, ky është o... motivim frymëror. Një herë, Pali bëri një listë gjërave me cilja të cilat u përballni jetë dhe ai tha, por un jam më shumë se fitimtar mbi gjithë këto gjëra. Më pëlqen kjo sepse fjala greke ka fjalën nike brenda saj. Dhe fjala nike do të thotë fitore. Pali tha, pa. të gjitha këto gjëra janë kundër meje, por unë përsëri kam fitore mbi to. Manice. Super fitore. Pali ishte një njëri shumë pozitiv dhe ne kemi nevoj për më shumë njërës që ngrenë zërin dhe janë pozitiv për besimin e tyre. Po duhet meremi me mkatin kura i vjen dhe kur nuk duhet e shpërfilim atë por jeta, nëse jeni të krishterë, mund të jetë ecje pozitive me Perëndin. Por pse mendoni ju se ka shumë besimtar? Më shumë njerëz në kish janë vazhdimisht të trishtuar dhe nuk janë entuziast. Pse duhet të ndodhi kjo gjë, pastor? Ndërkohë që po të mendojmë për atë që besojmë, duhet të jemi njerëzit më pozitiv në planet. Nëse vërtet e besojmë atë që besojmë, sepse është nga Perëndia, ne i besojmë Perëndis që të na ndihmojë dhe kështu mund të jemi pozitiv. Por shumë shpesh ajo që ndodh, dhe ky është quajtur legalizëm, Ne bëhemi të krishterë dhe mendojmë se është në dorën tonë ta mbajmë lart standardin. Kështu mënyra si e bëjmë këtë është duke vazhduar të mohojmë gjithçka që na del përpara dhe thjesht do të bëhemi një person negativ. Wow. Si u ka ndihmuar Bibla ju që të jeni pozitiv sepse unë e di që ju keni kaluar gjëra të vështira në jetën tuaj, vazhdimisht e vazhdimisht. Si u ka ndihmuar fjala e Perëndisë që si të mbeteni pozitiv? Mirë, kur ju lexoni Biblën, vazhdoni të ndeshni nga këta njerëz që si Jozefi për shembull, Vlezrit e ti donin që ta shkatronin atë. Dhe mënyra si ai reagoi ishte, ju mënduat për të keqen, por përndye e ktheu në të mirë. E mahnitshme. Dhe ka shumë histori të tilla, Danieli është një tjetër. Pa. Po të lexojmë Biblën. Ju thjesht i ndeshni këta njerëz vazhdimisht të vazhdimisht, dhe ju mëndoni, unë nuk kam të drejtë ankohem. Gjërat që kaluan burrat dhe grat në shkrim bëjnë që betejat ona sot të duken shumë të vogla. Dhe vërtet nuk ka ndonjë arsye që ne të jemi negativ. Nëse njërin perëndin që të deklarojmë se njojmë. A shumë e vërtet është një këndë vështrimi ma një që më pëlqen këj hapë. Investoni, jetoni më gjatë se jeta. Qëfar do një të thoni me këtë? Mirë, Sheila, ju mund të jetoni jeta në një mënyrë që pasit keni vdekur, a jo të vazhdoj. Mm? Dhe kjo nuk është me nënkuptim. Në këtë liber të regoj një histori në kohën kër unë isha 16 vjetë, shprindrit më dhanë një kopje të Biblisë Schofield me referenca. Tani shumë nga të rinjtë më shohin me abi mua çfarë është kjo. <laughs> Por kur unë isha në atë moshë, nuk kishte shumë bibla studimi. Tani të gjithë kanë një bibël studimi. Ju shkoni në një librari dhe ka rafte plot me to. Por në kohë kishte realisht vetëm një për të krishterët ungjillor dhe ishte Bibla e studimit e C.I. Scofieldit. Dhe unë ende e kam atë lart në zyrën time. Dhe prindrit e mi më dhanë atë dhe më kujtohet që fillova të isha interesuar në studimin e Biblës dhe ndeshja dhe gjëra që nuk i kuptoja. Dhe shpesher do të kishte një shënim në atë Bibël që e shpjegon dhe atë, sidomos në lidhje me profetësit, sepse ishte një shkrymtar i madhë profetik. Një dit, unë po e atë Bibël dhe pa shënimet dhe vurare sa jo ishte shkruar në vitin 1909. Wow! Kjo ishte në vitet 50-60. Unë kuptova se e njëri ishte të shmonë qilë. Dhe ja isha unë, i ullur atje, duke studuar Biblën e ti. A i po jetonte edhe pse nuk jetonte ma. Në vitin 2013, unë shkrova një Bibël studimi. Ma pëlqen. Dhe un lutem që kur të mos jem më këtu, më pas në të ardhmen, nëse Zoti nuk kthehet përsëri më njëherë, dikush do ta lexoj atë siç lexova un Biblën e Scofieldit, dhe un ende do të kem një ndikim në jetën e tij, edhe kur të mos jem më këtu. I gjithë ky kapitull flet për të jetuarit në mënyrë të tillë, që ju të investoni në fjalën e Perëndis, në punën e Perëndis dhe në pasurinë e Perëndis, në një mënyrë që kjo të për te jush. Por dikë që po na shhej që nuk është pastor, nuk merret me diçka që konsiderohet shërbes me kot të plot. Si mund të jetoj duke investuar në gjërat e përjetshme? Edhini këto 3 gjëra, mendoj se janë gjërat kyçe. Ju studioni fjalën e Perandis dhe ndani atë. Edhini, Sheyla, ka vetëm dy gjëra që janë të përjetshme: fjalë e Perandis dhe shpirti i burrave dhe grave. Kështu, kur ju investoni në fjalën e Perandis dhe ju investoni në shpirtin e njerëzve. Ju jeni duke investuar në gjëra që janë të përjetshme dhe që do të shkojnë përpara jush në qiell. Do të jeni atje. Biblia është për gjithmonë. Burra dhe gratë kanë shpirtra të përjetshëm. Kur ju investoni tek dikush, për shembull ju ndani ungjillin me të dhe ai bëhet i krishterë, ju keni investuar në përjetësinë e tij dhe një ditë ju do të jeni në qiell. Është një këngë e shkruar vitën e parë me titull Faleminderit. Dhe flet se si njerëzit që janë në qiell do të vinë tek dhe do t'ju thonë të... faleminderit që më ke treguar për Jezusin, mm -hmm. që unë të jem në qiell. Unë jam një jetë që ju keni shpëtuar. Është kjo. Sepse Në këtë kohë, kur njerëzit janë të shqetësuar për investimet financiare, të shqetësuar për gjithë shka, ne mund të investojmë në jetën e fëmive tanë, të familjeson, të migjve dhe kolegve tanë. Kjo është ditë shka që gjithë se cili prej nesh mund të bërë. E kjo është një deklarat e vërtet. Ju ose ecni në drejtim të kundërt me investimin tua, ju ose ecni drejti. Pa. Nëse investimi ju është këtu në tokë dhe është gjithë shka që keni, mm -hmm. po etësni në drejtim të gabuar. Pa. Nuk do t'jeni në gjenje të keni ato. Por nëse investoni në gjerat e prietsis, Po ecni një drejti, investimi ju është para jush. Kjo është e bukur. Dhe pasta ju thoni se nuk kemi mbaruar, deri sa të kemi mbaruar, hapi tjetër është ta përfundojmë. Dhe përsa i përket këti kapitulli, se di si unë djetë ju kër e shkruat, për duket një kapitull shumë personal. Po, sepse ka lidhje me pikën ku unë jam një jetë. Unë doja të përdorja fjalin kryesore, Nëse nuk keni vdekur, nuk keni mbaruar, por nuk më lejuan ta bëja. Un mendova <laughs> po, po, se kjo ishte më jo. <laughs> Por nëse nuk keni mbaruar, nuk keni mbaruar. Po, unë thjesht kam folur për gjërat që kanë të bëjnë me një përfundim të fuqishëm. Dhe thjesht mund të them se për gjitha vitet që un kam qenë gjallë, përfshir momentin e tanishëm, un jam ngritur çdo ditë me gëzimin për të bërë atë që Perëndia më ka thirrur të bëj. Pa them, edhe un kam ditët e mia të qetësi, kushdo tjetër, por un kurr Kur nuk kam nduar, o oh, im, që do të bëjmë atë jetë që më kam betur? Wow. Jam i sigur se jeta ime do të mbaroj, për para se të përfundoj gjithë shka që duat të bëj. Jam shumë e knajshur që nuk undalet pas libri të fundit, sepse ky liber tash më ka patur ndikim të matë një dhe time. Kështu unë e përfundua mirë, a ka ndonjë hap tjetër? Po të festojmë. Po, më pëlqen. Arsyeja pse mendoj se kjo është e fuqishme është sepse shumë njerëz mendojnë në rregull, kjo jetë është si një seksion që kam mbaruar. Dhe pastaj pas kësaj ka një tranzicion të madh dhe ju shkonin në qiell. Dhe nuk e mendoj se ata e kuptojnë se sa shumë nga ato që bëjmë këtu do të bëjmë edhe në qiell. Pa patur asnjë lloj shpërqendrimi, pa pasur asnjë problem. Për shembull në qiell ne do të punojmë. Po, shumë bukur. Por kurrë nuk do të lodhemi. Gjithmonë do të jemi në gjendje të përfundojmë gjithçka që fillojmë. Nuk do të kemi asnjë kundërshtim. Do të jetë si punë për Zotin, shumë egzuhshme dhe mrekullueshme. Dhe ndërsa do të bëjmë shumë gjëra që bëjmë tani, Ka një gjë që nuk mund ta bëjmë në qiell. Atje nuk do të ketë predikim, që është e vështirë për mua. <laughs> sepse do të menjeni ashtu siç jemi njohur. Wow. Do të ketë durim? Ëh. Mm. Por e dini, un thjesht mendoj se qielli do të, do të jetë gjithçka që ne filluam të bëjmë këtu, vetëm se gjërat negative do të lihen jashtë. Duke ditur se sa sfidues ka qenë ky vit për të gjithë ne. Si ju ndihmon dhe ju fokuson ju personalisht? Pa durimi për të shkuar në qiell. Mirë, duhet t'ju them sinqerisht Sheila, unë nuk rri kot gjithë ditën duke menduar për qiellin. Unë jam mirënjohës që e di se si është dhe se është atje për mua, dhe një ditë, kur Perëndia të ketë mbaruar me mua këtu në tokë, kam në plan të kaloj të gjithë përjetësinë time atje. Dhe thjesht unë e di se qielli është atje, ka kaq shumë dëshpërim në jetën e njerëzve që nuk e njohin Jezu Krishtin, kur ata vinë në fund të jetës së tyre. Kur unë isha student në seminarin e Dallasit, un punoja në spitalin Baylor si kapelan. Ishte një nga punët e mia të wow. para. Nuk e kisha idenë se çfarë po bëj. <laughs> por mësova disa gjëra në rrugën e vështirë. Mm. Një nga punët e mia ishte se mbaja një bipër të vogël me vete dhe kur ai binte, do thoshte se dikush ishte në dhomën e familjarëve dhe kishte nevojë për ndihmë. Unë isha në gjendje në fund të kohës ime atje të në një dhomë dhe të kuptoja pa më thënë asnjë fjalë, nëse do të merresha me një të krishterë apo me një jo të krishterë sepse ndjesia e dëshpërimit në jetën e njerëzve që nuk e njohin Jezusin është e jashtë zakonshme. Mu kujtohet një herë një zonjë e ulur në gjunjë, duke përplasur kokën në dysheme sepse kishte humbur të birin. Dhe un gjithashtu e di, kam hyrë në këtë dhomë dhe ka pasur lot, por ndonjëherë ata ishin lot me një buzëqeshje, por lot të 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 reflektimit, të dashurisë, jo të dëshpërimit. Shpresoj, po. Kështu, ky është ndryshimi që qielli bën. Qielli Bern që gjithçka t'ja vlej. A ka diçka të veçantë për qieullin që ju bën personalisht ta prisni me padurim? Në fakt un kam shumë pyetje, të cilave nuk ua di përgjigjet. Dhe do ke disa të ketë disa njerëz të menhur aty lart, <laughs> që i din përgjigjet dhe i kanë jetuar ato përgjigje. Është shumë e mahnitshme të mendosh se do të kesh një përjetësi, ku do të kalosh kohë me Gjonin dhe Palin dhe Timoteun, dhe sigurisht mbi gjitha me Zotin Jezu Krisht. Pa. Një nga gjërat që më pëlqen është kur flisni për përgjegjësinë personale, për përtjetuar për para, çfarë pret Perëndia prej nesh, sepse mund të imagjinoj njerëz që si mendojnë, e po dua ta bëj këtë, por s'mund ta bëj me forcat e mia. Por Perëndia nuk po na kërkon ta bëjmë këtë. Jo, e dini, një nga pamjet në mendjen time që krijoi këtë libër, ishte një deklaratë nga N.T. Wright që thoshte diçka tillë. Ai tha, "Të kriterat kanë dy pragje jetë në jetën e tyre. Pragun kur ata bënd kriter" dhe pragun kur ata shkojnë në qiell. Por ai tha fatkeqësisht, shumica e krishterëve nuk e kanë idenë se ç'të bëjnë midis këtyre dy pragjeve. Kështu ju më pyetët se cila është përgjegjësia jon. Përgjegjësia jon është që të marrim udhëzimet që Perëndia na ka dhënë dhe ti vëm ato në veprim. Nuk duhet të ketë asnjë dyshim në mendjen tonë për atë që Perëndia do të bëjë, sepse ai na e ka dhënë atë në fjalën e tij. Dhe përsëri, janë këto qëndrime të ndryshme në lidhje me Biblën. Është interpretimi, dhe është vëzhgimi dhe pastaj është edhe zbatimi dhe në dy apo tre librat e fundit që kam shkruar unë kam ndier se Perëndia më ka shtyr shumë drejt pjesës së zbatimit vetëm nga që problemi ynë nuk është një problem midis asaj që ne dim dhe asaj që nuk dim problemi ynë është një problem midis asaj që ne dim dhe që nuk e bëjmë dhe kjo duhet të ndryshoj nëse kisha do të bëj ndonjëherë ndonjë ndryshim në këtë botë ah. ne dim gjithçka që duhet të dim por thjesht nuk e bëjmë. Dhe un po lutem që ndoshta ky libër do të nxjis njerëzit përpara në llogorët që Perëndia ka vendosur në fjalën e tij që kështu të fillojnë të realizojnë atë që ai i ka thirrur të bëjnë. Kështu kjo do të ishte lutja juaj që kur njerëzit të mbarojnë së dëgjuari këtë studim, të dëgjojnë nga Perëndia personalisht, të fillojnë të jetojnë jetën përpara duke parë nga xhami i përparëm dhe jo nga pasqyra që shpas. Pikërisht dhe shumë prej tyre shela tashmë din këtë gjë. Po, por që të fillojnë ta bëjnë, ta ndjekin ata. E drejt. Ta ndajnë mendjen ta bëjnë. Po. Pigërisht. Doktor Jeremia, faleminderit shumë që më lejuat te me ju sot. Un kam mësuar shumë dhe jam e sigurt se edhe të tjerët. Si jthoni ju? Është koha të ecim përpara. Faleminderit. Faleminderit Juve. Faleminderit që më ndoqët sot këtu në moment vendimtar. Sa më shumë të studiojmë shkrimin, aq më shumë e kuptojmë se përëndia ju një dashur dëshiron të ketë një mardhënje personale me gjithë se prej nesh. Nëse dëshironi të filoni këtë mardhënje dhe të siguroheni që të kaloni për me Krishtin, ju thjesht duhet të pendojni për mëkatin të uaj dhe të kërkoni Jezus Krishtit të bëhet Zoti dhe shpëtimtari uaj. Nëse e keni hedhur këtë hap besimi sot, unë ju inkurajoj të ndani vendimin të uaj me të kryshter të tjerë në një shërbes të besueshme apo në një kish lokale dhe të vazhdoni të rriteni në besimin të uaj. Përëndia ju bekoft dhe unë prest ju sërish në programin atëshëm, pikërisht këtu në Moment Vendimtar. Ndo programin Moment Vendimtar me doktor David Gjeremaja. Rikëthejmë sërish të kju javën e atëshme, me një tjetër mesaj për fuqin e jash zakonshme të fjales e përëndis, që ndryshon jetët ona për gjithmonë. Dere atëherë, miru dë gjofë